Jo, përshëndetje shqipe, ta mirë se ardhët tani videore për gaming. Mirë se ardhët shqipe, tani ditë e ri, tani lezet i ri, tani ditë e ri në punë të kontraband polis. Mirë se ardhët shqipe, taloja kontraband polis. On është dita e ri, qapti e ri, që shedini edhe ju. Edhe takshimi shqipe, tash a ka ardhë, na i send të me thonë këtu, e ri. Vetëm pak, vaccination card. Regarding the lomic epidemic threat, the government has restored the obligation to have a valid immunization card. Only people vaccinated against COVID-19 are allowed to enter the country. In addition, at least 2 weeks must elapse from the date of vaccination. Por COVID në Shqipe, shikane ku përshkruan qëtu. COVID-19. Do me thonë novit, përshkruan po COVID është, adin se nuk ka ndosh me shkujt e mëjnë e njën që shkina një anjetë role. Do me thonë Shqipe ka ardhë një regull i ri për me hytë e shteti jonë, duhet me pas, do me thonë një vërtetim që je vaksinu, da me thonë shqipe për COVID-in, da me thonë koronavirus, që ka kalu kjo na ka myt neve, da me thonë e dini ju gjithë, da me thonë këta koka njëjta, këta push, da me thonë only people vaccinated against, da me thonë vetëm ata që jenë të vaksinu, po thotë, për COVID mujnë me jenë të na. Që pi bjen, që së është i vaksinu për ti të shka nuk duhet me lona, edhe po thotë in addition at least 2 weeks must elapse from the date of vaccination. Duhet po thot 2 javë ditë me pas afat. Për shembull, nëse ka më pak se 2 javë ditë kur është vaksinuar nuk lejohet. Duhet me pas 2 javë ditë e matutjet. Do të thon 1 muaj, 2 muaj, atë do të thon jo më pak se 2 javë. Sepse do të thon ka mundsi alo suaj bash virusi. Atë ok, pianismi pra i kena 2 smugglera, do të thon me regjistrim LIU. Edhe me nacionalitet United Rolling. Ok. Hajde shqipe t'ja nismi. Uuu, për Covidin, a ka maskën unë. A, shqipe, qa kina i piqeti Covidit, e dini edhe ju. A je vaksinu, a? Mshile, ku e ki maskën? A i gara po bëjnë. A i gara po bëjnë. Hajde t'a shojmë, dhe me thonë, a fat kohë të kësoj. Kohë për punë. Emrin e ko sajt hoqë kori. Sajt hoqë kori. Okej. Pastaj të me thone ka makinën zavet. Ok, zavet për një. Edhe 1.5 ton. E paske kalu pak. Të me thone wait, e ke kalu pak. Edhe të jakshyrmi shqipe këton për vaksin. Të me thone është për Covid. Të me thone a ka afat, të jakshyrmi. Po, paska afat. Ok. Ate pro kjo person shqipe. O, registrimi do të me jakshyrë. Overrun 1.5 e më. Ok, të me thone të jakshyrmi a ka në regull shtu. Dhe më thonë s'ka kur gjonë. Ata senet që i përmrejnë as kena nevoj mje kontrolu se nuk po të dyshojnë aty ky. Dhe më thonë është i kagastomit. Dhe më thonë 3 me 2 vish pak 3 2, oke, miri ka. Dhe më thonë shqipe ky mundet me hit se e ka vetëm peshen e kjerit. Vetëm pak, për pesht kjerit a duhet me lona me kalu këto. Për shembol që i përpeshen kjerit ma shumë se që duhet. Për që tonë shqipe si jam të edit, a i në të e po. Dhe me thonë kjarë i pipeshen ma shumë se sa që kjo zavedi duhet. Ta shumë e spedia duhet me lonë. A më këtu nuk kena shqipe na nëj regull. Këtë shkruun për... Oke, duhet me lonë. Duhet me lonë se nuk po shkruun shqipe ligjë jo nuk po thot që zbën. A mon, që se tash mi ju parët atër për erën tjetër e dinë. Se spedio në tash. Hajde tjetërën. Që ta me thonë. A pëshe. Nuk po duka me lonë që se e ka mbi pesh kjerën. Oke, e di për tjetër herë tash. E di për tjetër herë shqipe se s'kam qa me bon, pashë zotin. Se e re që aja në ka ordë, po mene e raport për pesh që për te kalën edhe që po dojna me lonë me kalu se tjera vejera veshë kina hek. Oke, a fat, ka të jak shumë i shqipe tash është i vaksinum për kolera. I në to e po shqipe këto poshë, do më thonë. Vetëm të Covidit i lojnë, na dhe aton du të me posa fat. Amo, tjerave nuk duhet kur qysh milion vaksinat. Kjo e ka të kolerës, nuk e di kjo kolera është një smuje tjetër. Po me ne jo është si, nuk është ebola, po është si flu e këta tjera, të kjo që oke. Dhe me thonë, nuk bën shqipe milion, së është për ti të shka. Kjarën e ka vanilla, oke, 4x4. E adhe të akshimi peshen, se pesha shumë rëll po lujka, se këm ditune. Edhe registrimin e kjerët, dhe me thonë UV35, oke. Dhe me thonë është për RK-it kënë.
Karen, ok, dy goma i ka që frynta. Flat tires. Ok, edhe missing bumpers. Oh, broken lights. Broken lights. Për para nëjse në thyme, ok. Dhe me thonë, nuk po dita shune që to am me këthymër, burë. Dhe me thonë, kjo i dyshim nuk on. Se registrimin duhet me lëjo, apo me pas lëjo, ok. Vesh pak, s'po dit qa mi bo me shipe unë tash këti. Kjo shipe i ka 4 gabime me kerë. Por shemull kerë i këti na është në defekt. Tash unë s'po muj me kuptu. A, jo mërë duhet me këthy se e ka entry regulations. Oh, entry regulations e ka. Dhe me thonë është, për, është vaksinu për kolera. Ok. Këtë. Tash më kujtu, është vaksinu për kolera kjo. Dhe me thonë zbën për kolera. Se kështu e lonë, për pak kështu e lonë. Ok, ajde tjetre. Spas ka më kjera, ha? Jo, dhe njo, mastina. A shyrë mja po mjerë porët, se... Svego dhe i nara. Ok, thank you. Oh, falem dirë shumë, falem dirë shumë. Ok, Jamal e poska. Koka pi United Rally. Ok, on shti dyshim, shipe pi United Rally koka. A fati pas ka kalu, a beshe, dhe me thonë është është vaksinu për Covid. A mo, a fati ka kalu për tjetër shka, dhe me thonë. Dhe me thonë e ka kjarin, jo se ka varila. Nuk është varila që kjo. Jo se është varila, a beshe, dhe me thonë vehicle type gabim e ka. Pishën e ka 4, a dhe këto e posa, dhe me thonë vehicle weight. O, oh, tona të këshia që kjo, është i dyshim, dilja është. Që kjo është, vesh pa qomër kjo sen? Vesh pa qomër kjo ljop? Jo mërë skoka, jo mërë ljop, po është, po është ljop e statujës, ljop e gurit. Qon kjo ljop e gurit? A, e dyshim. Ljop e gurit kanë mujtë në ljop mrena me shtin dishka. A kjo shtin ajse? Zaj bocet mës më shtin me ta qila ato. Vesh pa ka ka mune këtu najse? Ok, pos në sakic. Mirë. Atër, pra, on është i dyshim shqipe që kjo, edhe aton shumë bile. Këtu na i sen ju. Vesh ta këshyri mos po dënë me ik kjo, se që shtu po na ikin një dhe. Ok, di pse po këshyrin me ik. Ok, nuk ka dishka këtu. Mirë, atër, tja njem shqipe ljopën, edhe tja thejmë ljopën. Aaaa, që ka, ooo. Oh! Oh, kokainë. La cocaina la Pablo Escobar, ha? Qashtu, ha? Okej. Dhe me thonë, ju i keni marë frimzim, okej. A, me lupë që po më dhejmë është paska në biti. Okej. Kuj shqipe duhet më arrestu. Do është më arrestu ti se nuk... Na, nuk pranujna, që qajna, okej? Ata merja këthaja shtetit tërë. Okej. Okej, vesh pak. I kam shqipe... I kam tret burgosëm ta thire këtë The Police Transporter Spark near the garage Departure Planet Midnight. Ok, dhe me thonë shqipe që ta tret burgosëmit kome i shtin, dhe me thonë takshyri vetëm kjerën, që une nuk i qaj mo këta, po i qënë tjetër kush. Dhe me thonë vesh takshyri personin. Ok, që ky po i qoj ka. Ja po s'ka qil diren gati. Amo po i dërgën notën. Dhe me thonë jo ditën, ditën kena në halopu, notën, po thot i dërgaj. Okej, shka në safurët e poska. Dhe me thot që që shja ka qelë qipe. Ja ka qelë gati këta për mullë këtu. E, keni më knoq. Qashto, punë të mirë kebo, bravo. Lejtnant Nabuko. Ate shqipe në tash këtë kjerën do të mja konfisku. Edhe me e hek. Edhe lupën. E po lupën. Okej, clear inspection zone. Okej, okay, dhe me thonë një smugler në ka ika. Me sa po mui me po, po, okej, okay, dhe një smugler në ka jet. Që besej, nuk pa na dolin shqipe smuglerat një mas një. Po pa na dolin, kur po quna pi gjumit. Dhe me thonë, sët një, njësër një po na del. S'po na dolin këtë me njerë. Ajde ti. Sholek. Vetëm pak, shqipe unë, okej, okay, njerë të bëjnë pare se s'kam hiq. Okej, okay, Gjibran Cakir, qfaremon. Dhe me thonë, tet juni, maj, okej, okay, mirë. Dhe me thonë për regjistrimin e kjerë, tek i mikros, po. Ta këshimi sa kile. Mire kje.
do me thonë, regjistrimin e kjerit për BC, këtë është në KP, mirë, i ki 4 sapuna. Ok, këtu për para. Ok, 2 këtu, 2 nalt. Ok, kjo nuk është i dyshim, të se i dyshim t'ja ka luj. Ok, luj se ka kjo. Mirë, atër pro t'ash vesh për vaksin. Do me thonë, ta shojmë a ki ko që je vaksinu. Nuk ki ko. Mismatch. Do me thonë, Shqipe i ka kalu shumë. Jo, do me thonë me 28 prill. O, kur e ka më në ditë lindjen. Ok, ju kalzova, Shqipe. Ju kalzova, nese. Me 28 prill, e ka marrë vaksinën. E na i natash në maj, i 4 i maj. Që do me thonë, prill i ka 30 dita, po, atë rëthënja, 30 në duke. Do me thonë, 2 edhe kjo 6. Do me thonë, 6 dit, on shti vaksionum. A ty po më shkruun të tabela, duhet ma spok të 2 of dit mi pos, shkrujt me që është i vaksinu, që dhe me thonë këtë du të halo me prit të shpia për me nakalu njëve. Ok, dhe me thonë entry regulations, tjera ti ka mirë, në shpia lëbarakëh, juni, date of birth, and, ok, baby, për fatë kja që a kina i sen të kjerë me të këshyrë, gumat mirë, kitë këshu mirë, koke perfect, po vetëm prit edhe pak të shpia, dirë sa të të kalënë, po mene disa edhe vjen apet, okej? Se nuk mujna me t'lonë se shumë pak kje që i vaksinu. Ajde tjetre. A është mërë mirë që ka që abona, po po mërë aty po shkun t'jo vdit, a është dhe me thonë entry regulations. Me madre e në rumë s'kanjash, kur ka varishu, e shqo sa nuk ka i... Kanik për burgit! E të fje, ma që... Oh, ka i kë tjetre! Oh, zët! Se kun po! Oh, no, në një akosh, oj shipe! Pan, ka i ky, ka i ke mërë që ky? Që ky i verdhe që ke, ka, kombi verdhe. Tham, ka i këmërë ky nërsy temin. Po menej, nërsy jo se se posh. A, qa i funit më ka i që ke i verdhe. Këta shuk të mi e kanë poshi, pëse unës se kun pohit, që ku është ati? Po pse po ikish be vlo? Pse be vlo po ma bën punën ma të fështirë mu? Pse po ma bën punën ma të fështirë se bëllë mirën të kaluën e këtu? Pse po më shtin të loshe me të njëkë për mas? Tu e ditë se sonu mi kish larkë, plus këtë kjeren e kam që qëshë po që tim ky. Gotë jo është mu prish, që ashtu shkaj tabela. Oke, okay. Nuk e di pse jenë të hikë aq larkë. Po me nej pijopi shumë zërë të menu se kanë me mikë mu. Oh my god, po ti, a ki drogë në kja ranishe për që në ka drogë që ky shipe ma zi ka ikë. Ose nuk i ka dokumentat ose ka probleme e vaksinën. Qashtu? Ok. Run away. No! Oh, këta po më gjujnë. No, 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 no. Ok. I qaj shipe që i kime kjerë vdeki. Vdeki se unë e myta. E myta. Ajna të shku mirë. Ok, e myta. Më falë, gabim. Dhe me thonë, ku kesh të njek për mas, Shqipe, e rruka në murë edhe vdic. Sun mu i me arrestu se ka vdik. S'kam qa me bon, Shqipe, zotin gjenet. I pas po shpirti Rahmet, po qa mi bon tash, une adin na i vitit ja boni tash. Iki, une do shta me arrestu, po e shtyna, edhe i roj murit mu. Okej, okay. Po kthena Shqipe na të boza jun tash. Ofrina që tu. Dhe me thonë, përsa të kena kry punën, apo 700 eurove që kena osa pak. Ok, shumë pak kena pare, Shqipe. Dhe me thonë, s'pë dhja me thira ato, ok. Ajde jashtë, me lonë kjerën aty. Po kam qef Shqipe mi bon të pare, edhe me bon upgrade këtë vendin tem. Ok, vetëm pak. Ska ku gjomë o këtu, ha? Ok, atër për Shqipe ja fusëm gjumë. Ok, arroba Shqipe mi u kalëzua dhe se që të vendin me kanë dhënë 3. Dhe me thonë, kër jem që sot pi gjumët, ku marru këtë mi u kalëzua, me kanë dhënë 3 që to. Dhe me thonë, unë e për nëshe i bëjmë upgrade, amë me kanë dhënë që ku mypë si grodë ma naltë, me kanë nërish këto. Të ja fusë mi gjumë, edhe që mi nesër, të ashojmë. Qau bu? Ja nisën këta arrushniki, arrushniki. Se motis ta kanë sulmu këta neve be. Po sa të poshtër be nonën ishin konë. Po qështë për vjen marë e mërbur. Po a
angino ju na jerë. Okej. Okay. Po këshirë mi shqipen mi myt, kadal kadal, edhe pse s'kam armë. Ka njerë po duhet arma, po duhet shqipen me pas një armë matë furt. Se me alti jesën për mu ishpi largit, qyre? A përshet, pi largit sënë për mu nëshme alti jesën mi bo. Prejsë me disa që kënë minuta, se 2 minuta i kena, se për nëshe e vesh vina, dhe? A, vin flët. A që kërë i funit. A dhe a që kërë. Ku, ku sat këshi, to i shqipët e minja, pasha zotena. O, $1,200 mi ka dhonë. Oh my god. $1,800 mi ka dhonë. Okej, okay, atër shqipe pra, on shmir këta, këta parë që na ka dhonë për me thirë atë Vladin edhe mu mushna me municion. Vesh pak ta thirë mi Vladin shqipe. A, sun po mushna, pse on shtë, a, on shtë dhvun shqipe. On shtë dhvun tash për me thirë. Okej, okay, atër pra on shku e vesh për gjumë tash, a qka? Okej, okay. Atër, tja fus mi gjumë. Oh, not, okay. Tja nismi punës trejt tash, ditës trejt shqipen, pun tash shumë. Oh, zot sa shumë ka pos. Shumë ka pos kësa jere shqipe. Farishu, po vratku e të sporu, polutnik za gomdruf. Mi po mskaju ata inkrasni grusku, raho aq gomdra. E të kontrolu arot një rilkovnja, nashëve partia, turo nu po qka arot druki. Okay, po s'ka arë shqipe një ligjiri tash. Dhe me thonë paskar një ligjiri që kena shqipe na problem me një me verijun by the decision of the party in order to protect the national economy the transportation of goods from southern countries is temporarily restricted the maximum amount of goods per category. Okay. Dhe me thonë kena vendos që kush ka dhe me thonë material prej shteteve veriore. Dhe me thonë, mas shumë ti që duhet për kategori jonsh që se ka ushqim, mi pas maksimum 6, që se ka nej gjon për shpi, maksimum 3, edhe në që se ka kemikal maksimum... What? A muin mojnë men mërë tënë këta sene, ligjiri që po s'ka orë. O, oh, zët, okej, okay, ta këshirë mi mas pojtë ja bëjna test që ti të porit se... Ataj që? Dhe me thonë për shteteve verjore, po ku për di mëru ne? Ku për di mëru ne ku shënsh verjare, ku shënsh jugër? Mish pak Republic of Kagastam. Ok, që kjo s'pas ka sen. Ok, nuk e di shqipe, po që kjo personi nuk pas ka kur gjonë, dhe me thonë materiale, den? Ok, a fat pas ka emri. Ok, dhe me thonë kjerë njësht i lih, mdukët, onsht i lih, apo, ta këshirë edhe njerë, mos po gaboj, i lih, po onsht. Dhe me thonë gjosht tën. I ka, ok, pas ka, dhe me thonë ta këshirë me që a ka për mas. Ok, s'pas ka kur gjonë, dhe me thonë shqipe, që kjo personi s'ka kur gjonë, ashtë ta ku nëjnjoni që ka nëjsen, besej në qëtë në kalëzën, adin? Okej. Okay. Ta këshim, oh, sa smuglera i pos në kësa jere. Okej. Okay. Me thonë, a ka kjo nëj problem kështu? Dhe me thonë, s'pos ka kur gjonë, a? Kjetë në regullë e pos ka kjerën. Okej. Okay. Nuk pos ka kur gjonë, shqipe që kjo personi. Nuk mujta kur gjonë të keqe mi gjithë. E shala sonsh gabim nëjse. Kësaja, a që pa qështë? Okej, okay, ajde tjetëri. E shala sonsh shqipe nëjse në gabim, se pasha zotin. Qa pa e cka si menion, kjo kjarë i mërë ju... menion se guma ju ka shpërthuj. U ka dosh me arrestu qatë personin, qatë kriminolin! Pësh pak, sa smuglera kënë qëtu? Nu, a kënë 5 smuglera, apo? A kënë 4-5 shqipe smuglera, ju që mundi me këtë video.
si t'jen kon 5 smuglera që të 5 litra i bjen që qaj ka pos drogen. A, zot, pse be po bojnë që si gabime. Ok. Prop se rado. Pse mbudu e të parjatko. Ok. Mirë, numri pasaportës. Ka, dhe me thoni, ka kalu, a? Date of expiration, i ka kalu. Kjo është mirë. Dhe me thoni, ka ilik, apo? O, vishpak, jo, mdukot, ilik nuk është. Ilik kja tjetër kjaraj. Ilik nuk është. Vetëm ilik nuk është. Inspection report, vehicle type, vish ilik nuk është kjo. Ku gjitha dhija i poska, 4.3. Ok, edhe këton dhe me thoni, ka catch. Vehicle weight. Ka tën këta, vishpak. Që ta pe njetë pari, shipe. Që kuj pari është Ronaldo. Kuj dyti, vishpak, që ka po bëjnë më rrungë këtu? Ja, i garë, popaj, shipa, i garë, popaj, se me njerë thani, pëse pja rriti shmenën, po... Kush është si pas juve? Okej, okay, tre dhija. Mirë, atër pra, tre dhija i poska, ku i ti qumër të në këta dhija. Edhe flat tires, dhe me thonë në i ka... Dy flat tires. Mos ka dhe këni në rasisht? Jo. Ta këshymi shqipe mos ja ka shtinja dhejës në goj në i drog. Se që shtu mojna mi kontrolu, jo. Këtu në i sen, jo. Te gomat, jo. Te këtu, jo. Ok, atër, mirë. Këj person shqipe duhet mu këthy. Se, gjdo sen e ka keq, ashtu kështu këj duhet mu këthy. Se shumë ka gabime. Vetëm qaj pari bëm ka ik. Qaj pari bëm ka ik be drog, pos ka pos. Dhe me thonë, katër smuglera be shqipe. Ok. Ta thirë shqipe vladin. Shpak, isha la mje pare që kjo. Ok, perfect, thank you. Snego dajnara. Ajde. Prop shorado. Qashtu, qa bone. Qa bone të përjatka. Ky shqipe on është Azodi. Nuk pi përputhët. Numri pasaportës pi përputhët. Afat poska. Emri këtu mi. A, vav, sa problemat i poske ti. Us 28 qg. Dhe me thonë, një smugle ka grej, tjetër e ka është Pierre Kate, nuk është 40 vjetë, kuj ka edhe Broken Lights. Dhe me thonë, i ka 3 drita të thyme, kuj si ka, për mas nuk ka, o, sa mollin e pos ka që kuj. Vetëm pak, shqipe, se na duhet mja kontrolu, vetëm pak. Dhe me thonë, shqipe, që na ka thonë, neve nuk bën me lën mollin, që është prej veriut, po ku pe di mëru në cili shtetë është në veri? Okej, okay, dhe me thonë, makina është zagarë. A, ke Zagor, vetëm pak. Makina Zagor. Zagor 53, po që kjo është. Ok, vesh pak t'ja njëjmë që tu. Dhe me thonë, ka thonë shqipe ushime. Cementi sështë ushim. Banona, ok. Banona këtu. Ko, Kovaks. Kovaks, që a, rush. A, ven. Okej, okay, ven, dhe me thonë, ven a është ushim, po, ushim pije, okej, okay, dhe me thonë, 3 edhe kje 5. Sholek. Vetëm pak, dhe me thonë, punë të shpedia është kjo në veri, jo, borë, dhe me thonë, Al-Barakah. Al-Barakah, nuk e dija është në veri, ja ku është. I don't, nuk e di shqipe, a është në veri. Këtu o vlo, ma mirë, në kishtë thonë me emër. Okej, okay, atër shqipe besej se nuk ka të bëj me veri këtu, mos jena na veri ju. Apo kuptoni, mos jena na veri ju, e nuk bën veri mishtin, dhe me thonë na e na veri ju. Që dhe me thonë nuk bën mja u lonë që ose i kanë 6 ushime, edhe 3 gjona për shpi. Këta 3 gjona për shpi nuk kem të edhit si cilat janë, edhe kemi kale kote. Dhe me thonë 6, 3 kote. Dhe me thonë ushime sa ka pos? 2, okej, okay, 5 ushime. A, kësi sene për shpijen cementi. Dhe me thonë sene për shpijen. Dhe me thonë 2, 4, 6, ok, cementi e kak... Ok, edhe kafja është ushim. A, ke, a, kafe që kjo? Vesh pak, a, kafe, a, qon? A, patate, po mëre, buk, ushim. Ok, dhe me thonë, inspection report, entry regulations, shqipe, dhe me thonë, ka gjona ma shumë se sa që pilejojna, na? Maduro. Qashtu? Ka ma shumë gjona se sa pilejojna? Që ta me thonë kjo nuk ban mund njës, I'm sorry bro, but you gotta, I gotta deny that.
naje, një tapo. Duhet me bot denaj, ajde tjetre. Inshallah ma zëtë s'kun bo naj gabim. Se s'po du me u pare, shipe. Nuk po du me u pare. Për shpak se m'po s'kare një mesaj. A jo, kjo. Ajde inshallah mirë që kjo mos mle, mos mu pare. Ok, perfect. Dokumentat. Emri, super, numri pasaportës, mirë. Afat kije. Regjistrimi kjarët mirë. Më thonë e vëshpa. A, qa, pse be për pora s'po kanë këta? NVC 0, ok, mirë është. Dhe me thonë, pika gastomit, vëshpak. Dyshumit janë me makinën grej, edhe i ka një dritë e ka të thyme. Ok, mos paska. Oh, sa sena ti paska, oh, vlo, vëshpak. Le dokumentat i poska mirë, makina është Grazduka, po? Jo, mos është Zagor, vëshpak. Jo, më duket Grazdukon është kjo, jo, Grazdukon kjo. Pesh. 4.1, oh, vëshpak, 4.1, ok, mirë e ko. Dhe me thonë, sa, dhe me thonë, cement i ka 10. E na nuk po lejoj na sen e për shpi, ok. Dhe me thonë, nuk bën shqipe kjo, se ka cement shumë. Ok. Inspection report, entry regulations. Dokumentet e tjera mirë vesh entry regulations e koha. Vesh pak. Vetëm pak. A, po, po, dhe me thonë, zbën, se ka ushime shumë. Ok, ok, ka ushime shumë. Nuk bën me lonë. Dhe me thonë, i dyshum ake. Dhe me thonë, pe Kingdom, Kingdom of RK nuk është. Makina së është grej, 40 vjeta i ka. Jo. I ka 3 drita të thyme kësi ka. Vetëm pak, shqipe. Po kom që vapet me imrejna vesh me këshur më s'ka drogë. Se ma qëtë me shenjën e gjarëplit më këtu. Nuk paska, oke. Okay. Apet këj personi shqipe duhet më këthy se... Ka ushim, ma shumë se sa gjduhet. Ma ashto o shqipka! Ishala s'ku mbona i gabim, ishala s'ku mbona i gabim, pëse mduket gabim o qëkja. Ta shë. Atajqe. Një tap. E të më obër andinja. Opna e të vash latëne i aktivna. Okej, Ok, dhe me thonë gabim e kumbo, nuk koka shqipe për krejt shtetet, nuk koka për krejt shtetet, po koka vetëm ata të veriu që, po cili jo është i veriut, a mune me n'kaldzu, a jen nga veriuti, qysh me ditën, a shkrun dikun, nuk po shkrun, këtu nuk po më shkrun mu, vetëm pak. Crates, other, bro, jo, countries, exploration, post management, Ok, papers check, nuk... Dhe me thonë nune nuk muj, nuk e di ku me këshyrën e. Ok, afat ko. Jo, afat. Jo, pas ka afat. Emri është mirë. Dhe me thonë kjarën është Azar. Azar vë. Se pinga 3 shqipe. Po. Ta shumë i satën. Ok, mirë është. Do me thonë të akshime mos... Akre o nërmajës me në të shafë. Mos ka nëjtë drugë, shqipe që kjo. Do me thonë, s'po ma qëtë kësa i re drugë, na duhet me thuja. Qonë kjo sen mërë. Ok, nuk ka drugë, s'ka drugë që kjo. Këtheja. Do me thonë... Që kjo personë shqipe mundet me kalu se nuk ka ushim. Do me thonë aty na kena post limitu me për ushim. Kjarën e ka mirë me sa pesha, dy dritare, dy, ok, dhe me thonë qëtu e ka broken windows, për mas mirë, broken lights, edhe beset që është këtë mirë, dhe me thonë kështu tjetër shka s'ka, a? Që e kena bo inspection, ok, meri dokumentat, edhe mund është me kalu. Registrimi kjarët, ajo, Regjistrimi kjarët gabim. Jo mërë mirë, qëfar mirë regjistrimi? Ok, s'pos ka më kjarët, tash mja fut gjuma.
Para se mja fut gjumë shqipe, po kam qef me e thirë Vladin. A muj me thirë? Ta thirë Vladin të blej shqipe, ok, edhe këtu është mu shumë shqipe me kësi, me kontrabond. Jena mu shumë, a i në toj po sa ko. Ta këshuji një herë të Vlad, dishke të blej dishka, pas ta i shkojnë aty në warehouse. Se më vim shqipe me blej dishka. Ta këshurë mi qa ka kjo, vish pak, dhe me thonë, dy sakica i kam, jo, tre i kam, thik, oke, okay, thik, po duka me bli. Dhe me thonë, një qësi thik, do të me bli, edhe një qësi. Pas taj, një shotgun po kushtën 700. Kjo arma po kushtën 1300, kjo be s'ko shans me bli. Së për dija me blej një shotgun, ajde për blej një shotgun shqipe, 700 euro për kushtan, një të bonë, qëka të bonë, se për na vynë në për shumë gjona, edhe granat. Ok, granat jo, pluma kam, kësi kam sakic, ok, mirë. Tja full shqipe gjumit tash. Edhe qona nesër, e di shqipe që po jam i komplikum ka jerë, mirë po për dut me mu mush me municion. Ok, edhe 200 mi ka morë për tox, edhe që, oh, sa pare i kam tash? Qa u bon? Obstavko, varishu, na fësëdu esti o horosh një dënë naja, a që akari stajnjska. Ok. Dita erin punë, oh, hajde, baby, me nëzis po pres, na përqetojna të luftu, hehehe. Përqetojna të luftu, shqipe. Ok, dhe me thonë, regullat janë të njëjta, ha? Dhe me thonë, vesh që tonë si jem të e diqip. Cili shtet i lejohet, cili shtet nuk i lejohet. Snego dajnare. Komentat. Dhe me thonë, i dyshim të është Grey, Kingdom of RK, 14 edhe Broken Lights. Dhe me thonë, një Broken Light e ka. Okej. Tja këshyrë mi. Emrin e ka mirë, numrin e... Ah! Mene pasaportës, Maj, Miri ko këtu, Gjamal, Kjerin e ko Azar, po Azar është kjy, Satan është, 2.8 maksimumi, super, qa ki për mas, oke. Okay. Dhe me thonë shqipe nuk ka ushim kjy, nuk ka ushim, oke, okay, nuk ka drogë. Okej, okay, t'ja kthejna mrena. Dhe me thonë s'ka ushimore, se na e kena pas mi ndalu ata që ka në ushim. Dhe me thonë kjoj personit gjithë shka është në regull që shpeshone. Okej, okay, missing mirrors. Missing edhe broken lights e pat një apo. Okej, okay, atër. Kjoj personit shqipe mundet me kalu se s'ka kur gjon keq. Ishola! O, zët. A di shqipe, ka njerë, unë e përbëj mirë, po nuk e di pëse s'po ma pranën, nuk e di, dishkat vugël, po... Qa apet, 160, ku minus, $59! Ata i që? O, minus, $59! No, minus, ku mi... Ka orë pjerë erkejt... ok, registrimi... Ryt... Yqa, okej... Okay. Qfar kjarke? Azama. Vesh pak se edhe aja Azama e pat ndukët, vesh pak. Azam. Ja që kjo është mirë. Atër. Qa ki ti, dhe me thonë serial. Oke, okay, vesh pak qa ka. Mas ka naj drog. A, drog poska. Drog poska. Mas ga bë me ik. Mas ga bë me ik, dil jasht. Poska drog, shqipe. Është pak a kam me tërfurkin, po. Ta këshemi si pëse pat drogë që kjoj. Obar, obar, shupris të kontrabandu. Propshaju, relis ka meno mashinu. A pat këtu? Aq bagra e tërfris ki bako. Okej, okay. Ja kena mor krejt.
Jo, ba se... Ba qëfar pare, se s'po më duen pare të mu, far për dole, ki far pare, se po një minus, më sanina. Ti je jarës... Ah, s'ka vend atje, po thot. Vesh pak, what? Nuk ka vend, po thot, në burg, me shtin këton. Qështë mërë s'ka vend, burg? Po një qka i zjarë që për nuk a këtë diznare. Vesh pak. Oh my god, no way. Po, që ku më bon, duhet... Duhet këto me qu të kjerë, edhe me prun ato këtu. S'ka më ven në burg, para me në shqipë mi thonë dikuj, s'ka ven në burg, je i lirë, e cë në shpizë, s'ka ven. Ok. Pa s'ka më pare. Po thot qaj ati, po s'ka më pare, se unë e po pritaj vetë mi qu me kjerë, se shumë rrug e gjotë. Ajtë se ja bëjnë dyqyshënë, ja bëjnë dyqyshë. Ja bëjnë dyqyshë, dhe me thonë tash i marrë këta edhe i shtinë krejtë në burg. Aty dhe me thonë të kjerë. Qashtu. Këto e lo qëtu, e pas taj i qaj ati edhe e lo kontrabondën me qatë rrugë. Dhe me thonë. O, be qapja nga të rej qështu. Dokumentat. E, to spat në kagamki. Oni haraç nas, kaže mi fundo olju. Si ko? Ukrainka. Meni madre turo samoska bitvač. Azore, okay, vesh kwa kar, okay, azorke. Satan 2.8. Ah, e paska kalu. Do më thon wake or wait. Edhe ushim. Do më thon ushim ko mos ko drug. Ah. Akron nurmash menot ças. Ku sa sana ti paska? Ok, drog më duke të s'paska. Ok, drog s'ka, po ka shumë sene tjera. A da? Që, dhe me thonë, kur ka shumë, duhet me këthuj edhe plus carry pipeshen ma shumë se që duhet. Se një herë e kena ongër furën, a që e kena alon njonin me kalu që kena thonë, ka shumë pish, ajtë se nash, qëfar ti mëre? Dhe me thonë, fish barrel i ka 2 këtu 3, ka shkujt fertilizer 8, potato sack, njo edhe apple crate, ok. Do me thonë shqipe, ja bojnë apet cargo list, entry regulations, edhe këtë personin duhet me këthuj. Shalon është mirë që kjo. Ataju, si e mrahove! Shalon është mirë që kjo. Shalon asë është gabim. Snego dajnara! Oh, super. Okej, Aziz. Aziz Demiz. Dhe me thonë, afat, i ka kalu afatit, date of expiration. Emri është mirë, grazduk është kjerë. Të shumë sa po pëshan. A, ke kalu edhe ti. Dhe me thonë, wake or wait. E pas ke mush, ko gjasë shumë? Registrimi. UHZ, mirë është. I dyshumi grej, nuk ka është 14 vjetë. Jo. Edhe i ka 3 drita dhe me thonë, thyme, nuk i ka kjo. Dhe me thonë, kjo një i dyshumi nuk ka është, po. A petë pja bojnë atestin se përna ikin, shipe. Edhe pse po thomë, së është i dyshumi, po përna ikin. Dhe me thonë, po del njonit që është i dyshumi. Tja njëm kretë. Okej. Okay. Nuk e di pse ka njerës po mojnë e mishtin këta, po po du të këti mi thonë. Okej, fertilizer, non, soap, 4, toilet, 1, edhe washer, 2, oke, këto e ka mirë. Pa petë këtë duhet më këthuj shipe. Vesh pak mos pat drog, vesh pak mos pat e drog vlaçko. T'lutëm mrena mos kështin. Në gumë? Jo, mos kështin këtu. Ropsha që duro vasha robocja. Një madre bronjezi ta jetë. Oke. Okay. O, thash mos kape se që gjithmon ka fungni që shtu pomikin. Se kjo duhet më këthuj, ashtu kështu, po përthe mos ka dhe drog me qatë rrug. Vaqo taj nara. Na ka jetë edhe një kjarë i fungnet. Kjarë i fungnet gjithmon shqipe ka drog. Gjithmon i funit ka drog. Se është vetë e lon me qëllim të fundet ata. Ose nashtë edhe s'ka, se di vëlla.
Ta këshyri. Njerët mjep që kuj pare se shumë loja, 100 dolarë, zëti kom. Ata i që i varishu komandiru. Që më kete shkeli, këto ik mërë për rrugës? Ok, perfekt. Ta shumë që ta, va dihtë, cakir. Mir, afati, juli, august. Ok, kja rion është azor. Ta shumë ja kja azor, valla se gjithmon. Azor vë. Ja! Azori, dhe me thonë vehicle type. Qështu. Sa po pëshon? 4.5, max. Dhe me thonë nuk bënë. Se kjo këti ka gabim, dhe me thonë edhe vehicle weight e ka gabim. A fat ka, registrimi kjarët qyshke. Oeo, 1.288, ok. Sa vi, ok, është i dyshim, dili është. Është i dyshimt. Qyre. Alkohol. S'kom ven, ha? Oh my god, a jam mërë në vete une. Ku për dush me ik? Propshe aq vado a marrë me faq miru. Kupaj, kupaj. Mi madre e në rumë s'kanjash. Kurka varishu, e si qo stanovka jam. Abe, nonë një akosh, abe. Po qysh? Ka qëfar muti, ej. Ja shpërthejva gungma të bile për menzon ma shpejt. Une nuk pe kuptoj pse po mikin që shtu të uet ditë se e ka drog. Qish po ik më burë, po... Oke. Okay. Edhe pse ja ku më shpërthoj gungma të këshume sa i shpejt, ej. Au, qëfar rrug më ka shtin kësa jera, ha. Shumë vendin ngush ku ka. Edhe ja ku më shpërthoj gungmat edhe këshyre sa i shpet, e. Mëri keqi dyjons. O, pasha zotin e kisha vro e shipe. Pasha zotin e kisha vro, ha. O, më ka rrit gradën. Inspection reward increased, new weapon. O, më ka rrit gradën, më ka dhon një arm, e ka hop një arm të ri. Okej, okay, ata shipe pro pa na thirë dikush në telefon, ha? Okej, okay, ta shumë shipe kush është? Qka ka mërë? Barishu, me edo bracje informacije, e të drajnska bitka ili ma uashe i kidnaq, a që laso pilnikovna ja? Komisar, veç të vase të danjeza. Ka ndodhë dishka shipe të kula. Po thot ka ndodhë shqipe dishka të mullini. Dhe me thonë, të mullini, dikane pas kanë rej atje, po thot. Oke. Okay. Atër shqipe përshkojnë aproq atje dhe takshymi qa pëndull. Ta me thonë është larkë, okej. Okay. Skoka larkë, pa asofër skoka. Okej, okay. Që kemi më rinë këtu. A bën me ditë që anë të ndodhë dhe edhe kush janë këta njerës. Mos janë njerës të vetë këta. Okej, okay. Që kjo është menageri i këti vendit ku piprej kanë drunë shqipe këtu. Okej, okay. Unë thashë se më linë mos është, për jo. Okollë hodinë amu. Eto malashe i perevusku ta jetë. Stanovka edu laso, eq veç ta adruminitka. Henoli shto që eto samobdi? Kaži Heno vyhodi, objavistu eto krni zavet, aq trej maskovniki ili atalok, baduli madre po varni bitko. Kagdi Heno mdlak, oni pažučli jevo aq lugaznictvu ili šajaq poludniki. Okej, okay. Dhe me thonë kjo është menageri këti venit, edhe po thët e kom po një njëri po thët u konë të nejtë të drunë që aty. Edhe ka orë një kjerë, tha, i zi, edhe ka ndolë dhe persona jashtë kjerët, edhe e kanë rej shumë, tha, e kanë morë, tha, atë personin, edhe dhe me thonë e kanë
yp më kjarë edhe kanë shku në verita, ma shumë zdita. Oke, dhe me thonë shqipe po më thotë mu me kërku kjerën tash. Edhe me njës dhe me thonë që të misionit për me gjithë qatë burin kush është. Edhe me njës dhe me thonë të vend jem aty për me krypunën. Shtu që shqipe më po kom qef me që kaq me endol këtë epizod. Shpresoj shqipe ju ka pëlqy. Edhe mos harroni shqipe jena offer fundit luajt. Shqipe që mytne me një like, me një koment. Edhe mos harroni që është më modhe me bon subscribe. Dheve doneros i rrit zote. Edhe shpasoj i falem të shqipe të gjithmonë. Mirë pafshim, të shqipe shumë shpejt në video të rrallë shëvin. Mirë pafshim.